dhe që mbështesim të gjithë, puna është ti ç'a bën me realitetin që prodhohet. Nëse ti do presim ç'a do dalë nga zyra e spakut, s'ke për të arkuar pushtet. Mendimi im, ma e sa jo më politikën, modestisht. Bëjnë protesta. Realitet është realitet, si nga ky realitet që del, ti ç'a bën me realitetin që prodhohet. Po çështja është çfarë prodhojnë partitë e reja me protesta që ngren çdo ditë. Një ditë kemi Lëvizjen Bashk, një ditë kemi Shqipëria bëhet, një ditë Partinë Mundësia, një ditë foltorja me 20 veta e PD-s. Është e polarizuar, pra nga një anë, nëse shumë mirë, pra qytetarët kanë alternativa të dallojnë. Sa vite ju duhet ju të vini në pushtet? Bëjnë llogarit kështu me vite. Mund të duhet një vit, mund të duhen dhe 20. Mirë, dakord, nëse thoni që duhet presin dhe 20 vjet, dakord. Un kam frikë janë që njerëzit nuk presin dot kaq. Edhe një herë, unë le thash më herët, kështu që do bëhet Shqipëria për një vit është rrena më e madhe në politikë. Ky është proces. A kemi mundësi të bëjmë progres edhe një herë, nëse Lëvizja Bashk dëgjoj pak, një ditë do ketë 30 deputet në opozit. Pse është keq kjo? Është shumë mirë që dhe një parlament ketë një opozit fort. Pra nuk e shikojmë pyetja kështu që kur do vini ju në pushtet. Po nuk është kështu. Po ka një problem duke qenë të polarizuar. Po mbase nuk vim kurrë në pushtet, por ama kemi 40 deputet në opozit dhe bëjmë opozit fort. Arsela, një sekond, se kështu nuk merremi vesh. Po folet gjithë ke sahati vetë, nuk merremi vesh. Tani, vetëm një gjë të lutem, Dorina, vetëm një gjë, që kam një debat që e kam bërë dhe më herët me Arsedën. Kjo ideja, dhe këtu më ka pëlqyer Qorë një që kam pasur me që më ka thënë këtë gjë. Kjo ideja që ti duhet bësh opozit patjetër për të ardhur në pushtet, është një ide që e kemi tek zoti Berisha, i cili në ditën e tij më të zezë, më e men atëherë 97 thotë ne do fitojmë zgjedhjet me 80%. Këtij vendi duhet një opozit, që ti je opozit, jo domosdoshmërisht duhet vish në pushtet. Mund t'jesh 10 deputet, 15 deputet, 30 deputet. Pesh politike. Po, pesh politike. Dhe procesi sot jemi në pikën që sistemi zgjedhor ty nuk të lejon të kesh pesh politike. Pra jemi te kjo. Je duke u shmang debatit. Jo, po i shmangesh debatit. Këtij vendi në radh parë i duhet opozit. Un kam një përshtypje që ne nuk kemi opozit sot. Nuk e kemi opozit. Nuk është përshtypje reale, s'ka. Po kjo pra është pikpyetja, pse nuk e kemi opozitën? Po nuk e di pse kemi. Ka, po ndoshta ju thoni se performon si duhet, se në vota është atje. Me lejen tonë Dorina, me lejen tonë. Atëherë, rrim te kjo pika që thatë ju te performimi. Tash ka një vend ku opozita, se ju nuk jeni më opozit në rrugë. Ju jeni opozit parlamentare, apo e kam gabim? Pra ju jeni prezent parlament. Atëherë, ne bëm një gjë shumë thjeshtë, duke u bazuar tek dhënat e kuvendit, cilat sigurisht ju i merrni me rezervat i kemi dhe ne, le të ndjekim pak cili ka qenë aktiviteti 6 mujor i partive të reja politike, 1, 2 dhe e Partisë Mundësia 3. Ndjekim pak kronikën. U trumbetuan me zhurmë, por partitë e reja nuk po arrin të cënojnë hegemoninë e të vjetërve. Referuar statistikave të bëra publike nga kuvendi mbi pjesëmarrjen dhe votimin e deputetëve në seanca plenare, rezulton se Ana Dajko, deputetja e Shqipëria bëhet, nuk ka votuar në 12 seanca plenare, Agron Shehaj në 11, Erald Kapri në 9, dhe Redi Muçi në 6 seanca, që nga nisja e sesionit të ri parlamentar në 16 shtator, ndërkohë numri total i seancave të zhvilluara është 13. Praktikisht deputetja e Shqipëria bëhet ka qenë thuajse totalisht jo aktive, ndërsa Agron Shehaj vetëm në video selfie. E përbashkëta e tyre mbetet vota kundër 2 partive të mëdha. Në seancën e 27 tetorit, Shehaj, Kapri dhe Muçi bashkuan kartonët e kuq kundër ngritjes së 2 komisioneve të posaçme parlamentare, ati për reformën zgjedhore dhe territoriale. Aso kohë ato do e cilësonin ngritjen e tyre si një pazar për të vrarë partitë e reja, të cilat ngelën jashtë tryezës së 2 komisioneve të posaçme, ndërsa vota kundër e Dajkos u evidentua në seancën e 6 nëntorit, ku ngriti kartonin e kuq për projektligjin për barazinë gjinore dhe mos ngritjen e komisionit hetimor për shkarkimin e presidentit Begaj. Në të njëjtën seancë edhe Kapri votoi kundër, ndërsa Shehaj e Muçi nuk ishin të pranishëm. Endri Shabani u zgjodh avokat populli me 85 vota pro dhe 3 kundërt me votim të fshehtë. Opozita nuk ishte në sallë në momentin e votimit, as Shehaj dhe Kapri, dhe me gjasë 3 votat kundër i përkisnin Arta Lukut, Redi Muçit dhe Ana Dajkos. Së paku Dajko në këtë rast ka votuar, megjithse këtu më shumë ka mbajtur qëndrim në krizën e brendshme të ish aleancës Shabani Lapaj. Vota e deputetës së Shqipëria bëhet ishte një akt besnikërie ndaj Adriatik Lapajt për tradhtinë e Endri Shabanit.
edhe pse prej tradhtisë së këtij të fundit, ajo po shijon detyrën më të lartë të jetës, deputetes, pa bërë asnjë punë në parlament, aty ku ajo nuk ka folur akoma asnjëherë. Më aktivi duket Muçi. Deputeti i Lëvizjes Bashkë është shfaqur shpesh në foltore për të folur mbi problematikat e qytetarëve, nga bonuset dhe pensionet tek buxheti apo minatorët. Aktiv në foltore sa i përket diskutimeve për projekt ligjet kanë qenë dhe deputetët e Mundësisë, Kapri dhe Shehaj, ndonse ky i fundit jo në pak raste ka zgjedhur të bëjë protagonistin, duke u përjashtuar disa herë dhe nga seancat plenare dhe duke mos kontribuar direkt me votën e tij. Praktikisht në kuvend duhet të kishim 4 deputetë të partive të reja, që duhet të kontribonin ndryshe në opozicionin e ri në vend. Faktikisht vota e tyre ka qenë e pavlerë, ndërsa me opozitën e vjetër i kanë bashkuar incidentet dhe përjashtimet nga salla e kuvendit.